ku ju keni parë, se si njerëz që janë ndarë nga kjo botë prej vitesh, firmosin, ata nuk firmosin, firmosin këta për ata, duke u falsifikuar firmat dhe duke xhiruar miliona e miliona euro. E dim që Ukraina është në luftë dhe jemi solidarizuar me ta, por pasojat ekonomike, sociale në Shqipëri janë edhe më të rënda sa në Ukrainë. Përfshirë këtu edhe çmimin e karburatit, i cili është një ndër çmimet më të shtrenjta në botë. Prandaj, Partia e Lirisë, deputetët e saj, prej kohësh kanë depozituar në kuvend projekt ligjin për pezullimin e taksës qarkullimit dhe të karbonit për çdo litër naftë dhe karburant për të ulur çmimin. Sot nëse këto taksa do të hiqeshin dhe kjo kërkon vetëm vullnet politik, çmimi për çdo litër do të binte rreth 370 lekë të vjetra. Por në vend të kësaj, qeveria kërkon të mbush arkën artificialisht dhe në kurriz të qytetarëve, duke i zbrazur më te xhepat e tyre çdo ditë dhe duke paguar me këto lekë inceneratorët dhe koncesionet dhe tenderat që i bën me 10 fishin e çmimit. Ideja jonë dhe parimi ynë është që më mirë një lek më pak në buxhetin e shtetit dhe një lek më shumë në xhepin e qytetarit, sepse qytetari do ta investoj më me përgjegjësi atë lek për familjen e tij, për fëmijët e tij, për ekonominë e tij familjare. Aq më tepër në kushtet e një qeverie që ka dalë totalisht nga sistemi i llogaridhënies.